Më shumë se një treta shqiptarve kanë lënë vendin, por braktisja shoqëruar dhe me kosto të mëdha ekonomike. Emigrimi neto, sipas Fondit Monetar Ndërkombëtar, është një ndër sfidat më të mëdha të shoqërisë dhe ekonomisë shqiptare. Fondi ka sqaruar se emigracioni ka ulur nga 0.6% deri në 0.9% prodhimin e brendshëm bruto, me një ekonomi vjetore prej rreth 13 miliardë eurosh rezulton se dëmi drejtpërdrejt si pasojë e emigracionit neto në Shqipëri ngjitet deri në 120 milionë euro në vit. Veç Shqipërisë, e njëjta situatë është dhe në Malinezi, Rumani, Letoni dhe Lituani. FMN jep disa këshilla për të përmirësuar klimën e biznesit që të frenohet largimi shqiptarëve nga vendi. Këshilla numër 1 është zbatimi reformës në drejtësi, që është dhe një ndër aspektet më të rëndësishme të të bërit biznes. Këshilla numër 2 referohet fuqizimit të kuadrit ligjor për të drejtën e pronës që do të nxjisë kreditimin e sektorit privat, si dhe investimet e huaja direkte. Këshilla numër 3 lidhet me përmirësimin e cilësisë të kujdesit shëndetësor dhe atij arsimor. Këshilla numër 4 FMN kërkon të ngushtohen ndeqet në infrastrukturën me zvendeve të tjera të rajonit, dhe këshilla numër 5 ka të bëjë me harmonizimin e standardeve me Bashkimin Evropian. Për Fondin Monetar Ndërkombëtar duket se këto pesapa janë të mjaftueshme për të nxitur një klim të mirë biznesi në Shqipëri, si dhe për të penguar shqiptarët që të largohen nga vendi.